A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Elhamdulilah wa sallallahu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wallah. Të nderuar dhyjues, të nderuar shikues. Ju përshëndes me përshëndetën islame: As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Këtë video sot po e bëjmë për të replikuar ose më mirë të themel për të përgjigjur disa replikimeve që pastorit cilin ju e shihni në ekran, cilin nuk e ndi i fare se kush është, as nuk e njo hiq, e hertë parë më ka dalë në një video në TikTok, ku a i kishte replikuar hoxën e ndëruar Elbis Naci. Për një temë cilin do të gjoni vetë në video, që do tjetë me edhe me pami, edhe me zë. Në fakt, euh, lejoni që të bëjë një paratënje, video sotëshme nuk është fjesht një antipati mundrejt personit në fjallë, dhe euh, jam munduar që në shpjegimin tima, apo në parapërgatitin time, të mos të noj as një besimtar të krishterë, duke para pasur gjithashtu edhe para sysh se për të cënuar besimtar të krishterë në ratë parë, do të cënoj edhe familjarët e mi, cilët janë të besimit ortodoks bizantin. Kështu që do të kënkojnë djes para prakisht, nëse padashje do të ketë ndoj një fjalë cilën nuk e kam logaritur mirë. Kështu që duke mos bonuar, po ju lënë në fillim që të dëgjoni se qëfar pastorin fjalë ka thënë, dhe të ndalemi në disa pika të shkurtra. Atër po e fillim me pastorin që të dëgjojmë. Se atëherë do të merëm në këtë video me Elvisin. Në shumë video që bëjmë me qojnë musliman të komente, me thonë, dëgjo Elvisin, me qojnë link Me dëgjua Elvisin, atër dëgjua një video me titull që thot Nese studion Biblen, do të gjesh brenda saj islamin Ellen përfundon titullit thot ja faktet Problemi që gjeta në këtë video kje se gati gjithë faktet që Elvisi la kjenë rrena e jo fakte. Në fani që po e ndërpres këtu, pastori thot që predikimi i Elvis Nacit janë rrena dhe jo fakte, në fakt e, nuk është etike dhe asë e moralshme, si kur vjen nga goja një pastori, që të thot për diçka, ose thot për një pre, pretendim të dikujt, që ajo është rrena. Sepse rrena, në fakt, apo gënjeshtra, është një produkt cilën e realizon një riu, kur a i e ditë vërtetën dhe thotë kundër të. që në mënyrë etike do të ishte më e mira e ullëzuar, apo më e mira e udhës që pastorit thoshte që nuk i, i, këto janë të pavërteta dhe vinte dhe me argumentet e tjera. Po gjithësi do të ashojmë që pastori ka vërteta në atë që thot, të që po vazhdoj me fjallën e pastori që thashtu. Atër të fillojmë me dëgjua Elvisin. Jahja është gjëm pak i Biblës. Kjo pëse nuk ara rasti me lezu Biblën ose me dëgju, përshkryet si gjëm pak zori. Gjëm është jahja, pak sepse pak të njerëzit me besimin nga i madhi zotë. Jahja pak zonë të njëzit me besim të i mali zot, e vërtet, po të i cili zot, zot i jahve i vërtet, apo Allahu. Po filloj me pyetje, qka do në me tha emri jahja apo gjonë? Kë emër nuk ka ljilje me Allahun. Islami pohon se të gjithë profetjen musliman e shërptor të Allahut. Por, ata të gjithë kanë ke hebrejë, e shëptor të Zotit Jahve. Jahja e baba i ti, Zakaria, nuk përbajnë emrën e Allahut, por emrën e Jahve brenda emrët e tyre. Te fillojmë me emrën e babës të gjonë pakzuosit, apo Jahje si thot e Elvisi, e ky ka emrën Zakaria. Ky emrë vjen nga fjalla hebreike Zakhar, që do të thotë të mbani mend le jah, emri i Zotit Jahve. Nuk thot Zakar Al për Zakar Allah, por Zakar Jah për Jahve, se ka ka Zotit Jahve të cilin e ka shërbyen, të cilin e kanë shërbye të gjithë profet. Të kalojmë të gjoni. Jah, jah, jehon hanan, gjon, do në me tha jah, për jahve, o hanan, është i hirshëm, jahve është i hirshëm, nuk thot Allahu është i hirshëm. Te dykta emre e gjajnë në Kuran, le asnje nuk përban emrin e Allahut, por jahve. Te ledzojmë te surja me rjemë. O Zakaria, po të përgzojmë ty me një djallë, emri i të cilit është jahve, e që askush për ati nuk u amërtua me këtë emër. Si përfundim, jahja s'ka ljilje me Allahun. Atë në të vazhdojmë me video. Për para se të vazhdojmë me videon në tjetër që pastorin fjallë dëshiron që të abuzoj me këtë loj retorike, Unë këtë pjesë mund të kisha për mbyllur për 30 sekonda, por për hirtë e tigës uh, intelektuale do, do të ecim hap pas hapit, ja shpjegojme edhe pastorit, disa gjëra që a nuk i din lidhje me jahua. Elvis Natë thotë se jahja është gjonë pakzori si gjendet edhe në Bibelë. Ndërkohë që pastori vendos në pyetje se Gjon Pagzori apo Pagzonte me besimin tek Zoti Yahweh apo tek Allahu. Pyetja tjetër që pastori shtron dhe tenton të jap përgjigje është për apo përmbajtja e emrit të Gjon Pagzorit dhe atit të Zekeria alayhi salam, dhe këtë duke ju referuar gjuhës hebraike. Në tërsinë e diskutimit të pastorit dhe fatkesisht për të është tendenca e ti e dështuar për të refuzuar emrin Allah, i cili si pas pastorit, Jehova dhe Allah nuk kanë lidhje. Këtu ndalim dhe shojim se sa ignorancë kanë refuzimin e emrit Allah. Si për log mund themi se Jehova në dhjatën e re nuk figuron fare, ama fare, përkëtimit e Biblios me emrin Jahue në dhjatën e re, apo testamentin e ri, për herë të parë janë shfaqur në atë që quhet emfatik dhjaglot. Një përkëtim interlinear, greqisht-anglisht, greqisht, -anglisht, greqisht -anglisht, pra dhigloson, i thonë në greqisht, pasi jam edhe njohës i greqishtes, i dhjatës e re, nga kush, nga Benjamin Wilson, një personaj i cili ka mësuar në mënyrë autodidakte, nuk është se ka shkuar në një shkollë teologjike apo në ndonjë ë siç kanë edhe protestantët ministri e tjera kështu me radhë në këtë përkthim emri Jehova shfaqet 18 herë. Por në origjinën e saj, pra në Vjatën e Re, e cila është e shkruar në greqisht, emri Jehova apo Jahve e tjera tjera nuk por nuk i përgjigjet fare e pretendimeve të pretendimeve të pastorit. Me gjitha së pari, ajo që vlem të theksohet këtu është se Jezusi fliste gjuhën aramaike dhe jo atë hebraike. Edhe pësa i e kupton të hebraishtën, të cilat janë dy gjuhë semite, por nuk kanë lidhje me njëra tjetën, ashtu si kuse edhe arabishtja është gjuhë semite. Aramaishtja ishte gjuhë e përbashkët e mezdheut lindor gjatë dhe pas përëndorive neo-asiriane, neo-babilonase dhe Akamenide. Ë gjatë viteve 722 dhe 330 para Krishtit, dhe mbeti një gjuhë e përbashkët të rajonit në shekullin e parë pas Krishtit. Pavarësisht nga rëndësia në rritje e greqishtes, përdorimi i aramaishtes po zjeroj gjithashtu dhe përfundimisht do të mbizotëron midis hebrejnve si në Palestina ashtu edhe gjetë në linje mesme. Dhe përfundon diku rrëdhbidit 200 pas krishtit. Dhe Kështu do të mbete dhe i sa me ardhin e islamit në shekullin e 7. Kjo që po them nuk është parandësi, përshkak se zvekeria duhet të kishtë e lindur në shekullin e parë, para krishtit. Dhe si pas udimeve gjua aramaike, është ajo që pretendohen në atë periud në Pal -Palestin. Dhe emri ti në aramaishte është zharja. Dhe po, është vërtet që kuptimi i ti është zoti për përkujtonë ja përkujton. Po ashtu edhe emri i Gjon Pak Zorit, Johanan, që si kurse edhe i Zekaria është një loj emri teoforik, si shtemi edhe në muslimanët Abdullah apo Habibullah, pra teoforik. Fakti që tek emri i Zekarias apo i Jahjas, për versioni Jah, i Jahve dhe jo Allah, përpasoj këta nuk kanë lidhje me njëra tjetërën, është idiotësi intelektuale për shkak se në të njëjtë terma, në kontekstin e pastorit, aty janë i njërua shtatë emrat të përdoru nga hebrejnë për Zotin, si që janë Adonai, El, e tjera këshme ratë që do t'i vim edhe do t'i themi më pas. Me gjitha në traditën judaike, emri i Zotit është më shumë një titull dalues. A i përfajson konceptin hebrej për natyron hynore, dhe për mardhënin e Zotit me poplin hebre, të frikosuar nga shenjtoria e emrave të perëndis dhe si një mjet për të treguar respekt dhe nderim për ta, skribët e teksteve heshtin përpara se ti kopionin dhe ti përdonin dhe përdonin termat e nderimit për të mbajtur të fshehur emrin e vërtet të Perëndis. Emrat e ndryshëm të Zotit në judaizëm përfaqësojnë Zotin siç njihet, si dhe aspektet hyjnore që i atribuohen atij emrat e shumë të Zotit kanë qenë një burim debatimi di studiuzve biblikë. Disa e kanë avancuar shumë loshmërin e tyre si provë se Tora apo Taurati ka shumë autorë, ndërsa të tjerë deklarojnë se aspektet e ndryshme të Zotit kanë emrat të ndryshëm në varsit të aktit të Zotit, e, konteksti në cilën a i përmandet dhe aspektet specifike që theksohen në tekst. Emri më i rëndësishëm dhe më shpesh i shkruar për Zotin në traditën hebraike është tetragrami, si kurse e shifni edhe në ekran. Emri me kato shkronja i Zotit si pas hebrejnve. Ky e emër përmondet për hertë parë në librin e Zanafilës si pas tyre dhe zakonisht për këthejet si Zot, Edonaj. Përshka se judaizmi e ndalon shqiptimin e emrit jashtë tempullit në Jeruzalem, shqiptimi i sakti këti emri ka humbërë tekstet originale e hebraike përfshinin vetëm bashtinglorët, si kurse edhe arabishtja. Në kohën e vetë Jezusit, ata kishin haruar si ta shqiptonin atë emër. Disa studiues ha mencojnë se shqiptohet jahve, por disa sugjerojnë se nuk ka pasur kur një shqiptim të tilë. Një form e tilë, pra një form e vendosis e shkronjave, si kurse e shini edhe në, në tekst, në ekran. Ëm mund të ketë pasur, thon disa studues, ëm vetëm shqiptim të shkronjshëm. Pra jo një fjalë e përbashkët, por një shqiptim të përshkronjshëm. Një formë e tillë të panjohur të shkronjave e gjejmë edhe në Kur'an. Për shembull ne kemi Elif Lam Mim në fillimet e disa sureve apo Elif Lam Ra apo Yasin e tjera kështu radhë. Shkronjat hebraike po ti shikoni quhen Yod ha waw ha dhe fillon leximi nga e djatha në të majt. Vini re pra se ato lexohen si arabishtja. Në anglisht shkruhet sikur se shikoni YHW H ose YHVH ose JHWH në varësi të konventës së transliterimit që përdoret në për ministritë ndryshme apo në për kisha të ndryshme, qoftë kisha klasike katolike, ortodokse apo qoftë kjo edhe në kishat protestante evangjeliste. Grami që shikonim u shkrua me karakteret kundërta paleo hebraike në disa nga tekstet më të vjetra të mbijetuara katërore hebraike, aramaike, me gjitha të ledzohe si Adonai, zoti im. Pra, aty ku haset, ledzohe Adonai. Nërmjet shekujve të tret dhe të dhjet të epokës të kryshterë, e brend e quajtur mazoret, e cila është një fjalë hebraiki që të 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 kujdestarë, përpunuan sisteme të vokalizimit për siguruar shqiptimin e sajt e të teksteve. Dhe më në fund, Një nga këto sisteme që u zhvilluan nga familja Benashën arriti të vendosë shqiptimin e tetragramit si një standard. Me gjitha të edhe kjo mbetet një hamencim për shkak se të sistemi të sofisikuar kompleks si nën ka gjuha, përfshi këtu edhe arabishtën, si që kemi edhe në në kurani kerimin, kemi kirajet e të ndryshme, është kirajet e hafsa në si asim, është kirajet wash, është tjera e kala unë, tjera kalaune, tjera kështu me radhë. Por gjithësësi, ne do t'i qëndrojmë korekt pastorit në atë që a i pretendon dhe do t'a shqiptojmë jahve, edhe pse pretendimet shumëta të shumë studiuse, fjalla nuk shqiptojt fare, ose shqiptojt shkojnë për shgrojnë, ose nuk e themi fare. Letë analizojmë se pse, pse jahve është emër identifikues tradicionalist i hebrejnve për Zotin. Këta i gjemë të eksodi, i cili është një nga 5 librat e Pentatek, që supozohet të jenë shkojtur nga Mojësiju, prej vitit 1400 para krishtit, e deri në vitin 400 para krishtit. Pra, Mojësiju, si pas e, këti pretendimim, i bie që 5 libëshin ta këtë shkojtur për 1000 vjet edhe pse nuk ka jetuar 1000 vjet Kjo është si puna e Samuelit, që vdes në kapitullin e 25, të libri ti, edhe pse libri vazhdonë edhe pa autorin. Me gjitha të këto gjërat janë zakoshme midis disë kështerve dhe të hebrejnve, ku autorot janë psh, totalisht anonim. Me gjitha të në eksodin 3.14, përëndia i tha mojësijut, si kushe e shikoni në ekran, un jam a i që jam, pasta i tha, do të tu është kështu bibet të Izraelit, un jam i, si form emri, un jam i, më ka dërguar të kjuë, i cili në gjuhën greke do të thot e goj i mi o on dhe kjo si pas metafrasi ton erdomikonda ose në gjuhën ebraike ehje asher ehje që i referohet tetagramit i cili gjindet më siper pra YHWH në anglisht ose jodë ha, wow, ha. Që si pas tyre, shqiptohet jahwe. Apo në gjuhë arabe, në biblën e për këtyre në arabisht, tek ke do të gjemë, e në ledhi, e Si pas autorit të eksodit, kur populli i Izraelit u sklavërua në Egjipt, Ataj thirën përëndis për të shlirim, pastaj përëndia ju për gjithë thiris së tyre duke përdoru shprehen unë jam, a i që jam, si kur se shiftin ekran. Për të prezentuar si të shlirimtarit tyre, kjo t'inglon si një deklarat filozofike në fakt për eksistencën e Zotit. Në ebraish fragmenti përdori foljen e hje, si shiftin fillim. E cila në fakt është një formë e fjallës haja, e për këtujë normalisht un jam ose un do të jem. Ky përkthim është në shumicën e situatave adekuat, por për kuptimin e emrit të Perëndisë në Eksodin 3 dhe në disa vende të tjera në Bibël, Haja ka peshën e shtuar të përfaqësimit vetë vet Perëndis un jam. Pra, siç e shihni edhe në shqip është adoptuar diçka kur, kur thuhet un jam. I. Në kontekste të tilla, vëmundje më e kujdesshme duhet pasur ndaj nuancës kësaj folje. Sipas eksodit e Hebrej, të lënguar në kamzhikun e shtypzeve të tyre, hebrejt nuk kishin nevojë të dinin thjesht se Zoti ekziston. Ata duhet ta njihnin dhe ta dinin se ai ishte i pranishëm me ta. Dhe kjo është pikërisht ajo që Zoti i shpalli Mojsiut dhe përkujtoi në emrin e tij jahve si që përsaktohet nga folja e herë. Leta, leta trajtojnë pak të qështja. Emri, apo tetragrami, që që shini mësipër, shpesh rindërtojt si jahve, ose shpesh Jehova. Emri jahve, ka të njartë të jetë origina e jaos në gnosticizëm. Disa që të ashtu mendojnë se mund të jetë e njashme me jau, të tekseve ugaritike. Te ka diçka shumë interesante për të. Se gnostikët kanë një personazh apo kanë një emër i cili quhet i apo Demirug. Dhe ky Demirugu te gnostikët e krishterë është pikërisht jahue. Mirë po për shkak se Yahweh ka kriuar këtë botë materialiste është shumë përëndi i ullët e, në formë më të sipërore të fjallës por, por është edhe shumë i keq për asuje se përëndia i cili është përtej materializmet si pas gnostikve të kryshtera edhe të hebrejn është diçka e cila është më sipërore pra ndaj edhe për këtë shkak edhe më, më vonë si shënjët Gjoni dhe Pali gjithashtu kanë qenë të tipit mistik ose skripti i cili ka shkruar ëh ungjillin e Gjonit ka qenë i stilit mistik duke aluduar pra tek formuzimi i Trinitetit i cili në fakt nuk është Yahweh ë, po është diçka shumë herë më sipër. Megjithatë, ky mbetet në kontekstin gnostik të hebrejve dhe të krishterëve. Por që u rikëthyër temës, sepse kjo pjesa e gnosticismit nuk në intereson fare. Thamë që fjala në tetragram, <coughs> në jod, he, wow, he, po të shohësh, nëse hetë në tetragram, shien si shtim i shend, i njashë me ato të Abraham, nga Abram, apo Sara, hëja, nga Saraj, atëherë lidhja bojt me qartë, ndonë se hej i fundit në jahve nuk shqiptohet, do, do më zëshmërisht, në hebrajkishten apo hebrajishten klasike. Heja e mesme, po thue se me siguri do të ishe shqiptuar në kohën e atëheshme. Si pas traditës hebrajike, e më rëtëhynor që kërkojnë kujdesin e veçant të shkruesit apo të shqiptuesit janë shtatë është El, është Elohim, është Adonai, është Tetragrami, Jod, H, Waw, H, pra që i referohet Jahve apo Jehova, është Ehie, Asher Ehie, si që shini në tekst këtu, është Shadai dhe Cebaot. Vinire, fjala Ehie, e cila përmban në fakt Elif, si kurse edhe gjuhë në gjuhën arabe, sepse janë gjuhë semite, gjithmonë është në vetën e parë numëri njëjes. Dhe si që tu e të keksodi, literalisht për këthejet, unë jam unë. Pra, unë, si për e mërvetor, dhe hebraisht jahue, që përbër nga jod, që korespondon me janë në arabisht, është gjithmonë në vetën e tretë numëri njëjes, dhe si që zakonisht në gjuhët semite, ato mund të transformohen në emra. Për ndryshe, të gjullët se mite, nuk mund thua për shumëllë un jam mësues, për thuet un mësues, dhe në eksodin 3.14 është për këthyër, un jami, e thashtë edhur parë si për shtatje, un jami që referohet emreve të nënkuptuar, që e kanë preargen nga premri vetor. Konkretisht nga veta e parë, un, dhe nga veta e tretë, ai që nuk kupton ekzistenc. Por angjendet kjo form identifikuese në Kur'anin e Kerimin për formës e Heje, që është folje në vetën e parë duke i referuar Yahua në vetën e tretë. ë uh, Në Kur'an gjejmë shpesh herë, për shembull thot Allahu Xhelalul U la ilaha illa ana. Ska zot tjetër përveç. Për, për këtë jetë në mënyrë adekuate meje, po në fakt ene në fund ene në fund është un, është për emër vetor i vetës par. Numrit njëjes. Apo si që gjemë edhe në kur anë kerimin thot, Hu Allahu, e levi la ilahe illa hu, filon me hu dhe mbaron me hu, Hu Allahu levi la ilahe illa hu. Pra a është Allahu, s'ka zot tjetër përveç në gjuhën Shqipër, e? përkëthejet përveç ti, po në faktë Ajo pjesa ti, ku shkruhet, shkruhet AI. Emrat e prej janë të reguës të atributëve. Dhe fjalla AI është reguës i të përshkruarit. Dhe i përshkruari është më ndëruar se vet atributi. Po hapim një dritarit vogël për të bërë pak teologi. Prandaj me thonë se qënja e ti nuk përsoset në atribute por qënja e ti përmes atributeve të përsosura njëhet, prandaj shprejhja a i të mundson të njohësh qënën njënore, nërsa shprejhjet e tjera të mundsojnë të arish tek atribute dhe prej tyre të mundsojnë të dish jo të njohësh eksistencen e ti, të dish eksistencen e ti jo të njohësh eksistencen e ti prandaj nuk është se në Kur'an nuk ekziston një formë e emërtimit të Zotit me për emër pronar, siç kemi huë, Por është fakt se emri Allah është emër identifikues i drejt për drejt i qenës hynore, që nuk ka preardhje. Në gjykimin tim si teolog, është pikërisht kështu, me gjithë mund gjeshë dhe një minoranës të që mendojnë se fjallë Allah vjenë prej te e lehe, që do thotë për tu adoruar. Por këto janë gjuhë semite dhe si të tilla janë komplekse. Jom zoti liber dhe ti ka Zoti librat e tij i ka shpallur në pikrisht në gjuhat semite. Tashmë për të provuar se pastori i afut kot kur supozon se Allahu, nuk është Zoti i Ben Izrael, pa popullit Izraelit ku bën pjesë edhe vetë Jezusi, alayhiselam, let's show him se si aramaikisht, e, me qënëse edhe Jezusi ka folur në, në gjuhën aramaishte, si e ka sh shqiptuar e mërin Zotë. Shikoni me kujdes. Dhe vim të kjo faqa që shikoni në ekran. Kjo faqa është Aramaic Lexicon and Concordance. Ne shkojmë tek pika pika numër 2. Dhe po të shkruani në kërkim search në anglisht fjalën God. Ai do të dalë si përfundim si shkruhet në aramaikisht dhe më pas do të shihni se si shqiptohet pronunciation Eastern pra në lindje, emri Zot shqiptoj Allah, kurse në përëndim, Allah. Tani, fjallë arame i për Zotin, si që thash pra, në dialektin siriak është Allah, kurse në dialektin biblik, atër që ka folur Jezusi, si që shikoni, është Allah, ha, që vjen nga njëjta fjalë protosemitike ila si themi neve muslimanët në arabisht la ilaha illa allah ya ja ilahi o perëndia im thuhet në arabisht njësoj si pra në arabisht Jezusi përshkruhet sipas autorit të Ungjillit të Markut 15:34 se këtë fjalë sipas tij Na e pas ka në krysh me mbaresën që do të thot i im, kur thot përëndia im, përëndia im, pse më ke braktisur. E transliterua në greqin si Eloi në, fja, në fakt duhet këtë qënë Allaha, Allaha lima sabakteni. Arabët si e mërtim të zotit në Biblën e tyre, në arabisht dhe me qënë se unë vetë kam studiuar në Liban me përborje prej 32% të popullatës kryshterë, po i referëmërojnë Biblës që përdorin maronot katolik dhe që janë nga të kryshterët më të hershëm të botës. Dhe do të shikoni në ekran se si pikrisht në gjenes Biblja arabish se si shkruet. Filbedi i Halëk Allahu se wal ardhë. Në filim, Zotë kryoj që dhe tokën. Nuk do të përkëtejmë gjithë gjenezën, por do të ndalim vetëm se aty ku përmëndet emri i Zotit Allah. Gjeneza 3 Wa kal Allah Tha Zotit Tek 4 Wa ra Allah Tha Zotit Tek 5 Wa da' Allah Fi Zoti. Tek gjashta Wa kal Allah Ta zoti Tek shtata Fe amil Allah Ve i zoti Teta Wa da' Allah Fi Zoti. Te nënta Wa kal Allah Ta zoti Tek dhjeta Wa da' Allah Fi Zoti. Të gjitha këto që janë zoti Që e thash në shqip janë pikrisht në emrin e Allahut. Pra emri Allah. Wa qala Allah, wa ra Allah, wa da Allah, wa qala Allah, fa amila Allah, wa da Allah, wa qala Allah, wa da Allah. Prandaj pastori është nxituar pa kur ka filluar, thotë se jo po Allah nuk ka lidhje me me Jehovën, apo me emrin e Zakarias, apo me pakëzimin e gjonë pakëzorit, e tjera tjera. Sëpse emri Allah, e gjim edhe tek i e të kryshtereve, Arab, të shfar doloj konfeksioni qofshin ta, qofshin tek protestantët, qofshin tek kopikët, qofshin tek siriakët, di unë nestorianët, e tjere tjere këshu me rallë emrin Allah do t'a gjesh pikrish aty, sepse është idioci intelektuale, thuash që Allahu është diçka dhe Jehova është diçka tjetër. Dhe dhe t'a shojmë të si shqiptojt në gjuën aramaike, fjala e Zotit, Allah, dhe shojmë psalmin numër 51, dhe thotë, Rahim lej Allah ajk taj butak. Shko futu në Google, ose në Youtube, kërko aty, me që edhe i zhuar, duke shu dhe ga pamja, kërkoje psalmi 51, në gjuën anamaike, dhe do dali pikrish, kjo fotografia me një këndim kishtar, të konfesionit tyre, Kjo thot, Rahim laj Allah a i këtaj butak, ki më shirë për mua o Zotë si pas mirësis sate. Have mercy on me, O oh God, according to your unfailing love. O oh God, O oh God. Si a bon e vetës, o oh pastor, këtë punë. Në gjithë dëmë, Për të rikthyer pastorit në bazë të lamë dhe të mërzitet. Ne të vazhdojmë se çfarë do të na kënoi kësaj radhe. Ai pak zon të njerëzit. Pakzimi a di çfarë është në kuptimin islam? Abdesi. A në kuptimin islam pakzimi është abdesi. Se pa pastor kanë ngjot që këtu në islam i gabuam. Pse të krishtenë për shemull um, nuk bajnë abdezin, por pak zohëm, qëvar kuptimit ka pakzimi? Qëka ka kuptimin në jetën originale të dishepujve krishtit? Se si e kuptojnë krishterët pakzimin është punë e tyre. është punë e tyre. Neve s'na intereson fare do më thonë se si e kuptojnë krishterët. Ne këtu po flasim për pakzimin. Dhe sa për identifikim, hm? Tu pra pastori vjen në dyshim ose ka tendencë të refuzoj pastrimin tradicional profetik të profetëve përmes identifikimit të gjon pakzorit që pakzonte me uj. Prandaj, le të shohim se si funksionon kjo në traditën hebraike, cilën ka shumë ky e performoi tek Zaharia dhe Gjoni si mas emrit. Pra le qojmë se si hebrejnt e kam pasu traditën në cilën edhe vetë krishti se që thotë pastori ka qëmë pjesë e saj. Por fillim ishtë le të fillojmë me Gjon Pakzorin. Pakzimi i cili njët si baptizëm, vaftizmos nga greqishtja në traditën hebrajike njët si Halaha. Halaha në fakt është urdhëres talmudike. Këto i gjem në komunitetet e brejë të Ashkenazi, Mizrahi, Safardi, të Kjemenitët, e kështu më ratë, të cilët janë nën regjimin rabinik të gjysorit. Pjesa e pastrimit që një tek muslimanë si abdesi dhe gusli, e gjem në traditën, në traditën e tyre si pjesë e 613. 35 urdhëresave që në hebraisht quhen mitzvot. Por informacion dhe për të kuptuar se si janë korruptuara, pe le të themi se nga 613 urdhëresa 244 prej tyre janë të pa praktikueshme. Që do thotë se 60% e urdhëresave talmudike janë aktive mes e brendve, ndërsa 20 të tjera ka larduar të hebrejnë. Bye, bye. Në traditën judaike, pila i reperohet guslit dhe jadaim i reperohet abdesit në një farë forme që si pas emrit, si, ashtu si kurse, si në gjuhën se mite, bëhet fjalë për duart. Tek levetiku 15.13 do të shojmë se si ligji E referohet një personi që konsiderohet zall dhe një zav në ligjin ritual hebre është një burr që ka pasur rrjedhje të farës nga organi seksual maskullor. dhe kështu ka hyrë në një gjendje të papastër ritual. Gjithashtu i njëjti pastrim kërkohet edhe për karri që në terminologjinë e jurisprudencës islame njihet si junub. Po edhe një grua që ka pasur rjedhje të njashme nga organet e saj genitale njët si zava. Ky dhe kjo duhet të pastrohen 7 dit të lajnë edhe robot që të kosërohet më pas të pastër. Dhe për më të e përse kajqë, deri në ekstrem vjen në diskutim të levetigu 15-11 se edhe ndikush që prek një person gjënup, pra zavë, duhet të lajë duar sepse konsiderohet i papastër. Në traditën hebraike, rabinike, do të gjemë edhe të vila që është pastrim të rësorit trupit dhe pikërisht me uj që spesikohet si i pastër, si që gjemë në libra e rësprudensës islame, kur flasi për uj në pasër që lejohet për të marë gusull apo abdesë. Në Talmudin Babilonas do të gjejmë edhe për rastet e menstruacioneve që kërkon pastrim të femrës, ashtu siç e gjejmë edhe tek muslimanët për hajd dhe nifas. Është interesant të shohë se se si asgjë nga terminologjia e origjinës nuk ka mbetur në krishterimin evropian, sidomos kur hasim me fjalën tahare. Që si në hebraisht, ashtu edhe në arabisht i referohet pastërtisë asaj pra që Elvis Naçi ju referuar kuptueshëm me abdes. Shikojmë se si tek Levetiku 16:24 e tutje, jo vetëm që urdhërohet për tu pastruar, por sipas autorit të Levetikut, ky është një lloj ligji i përjetshëm. Nuk e di se sa pastori i zbaton këto rregullat apo për të dhjata vjetër ka mbetur thjesht një garnitur e sallatës kristiane, thjesht për të treguar histori dhe ngjarje të parandësishme për aktualitetin fetar. Lexojmë së bashku tek eksodit 30:19. Dhe aty Aroni dhe bitë e ti do të lajnë duar dhe këmbët. Eksodit 20 Kur do të hynë në qadrën e mbledhjes, do të lahen me ujë, që të mos vdesin. Kështu edhe kur do të jafrojnë altarit për të shërbyer, për të, të mosu një ofertë të bërë Zotit me anë të zjarrit. Tek 21 do të lajë nduar të këngëvët e tyre që të mos vdesin. Ky do të jet jetë një rregull i përjetshëm, rregull i përjetshëm për atë dhe për pasardhësit e tij brez pas brezi. A pastor. Domaj shabdes, nesër kur të falësh në kishë, është interesant në qojmë se si pasuesit e si gjon pak zorit me ndeanët apo në arabisht e sabi e? nuk e konsiderojnë pagëzimin si form e filimit apo hyrjes në religion si që pastori e konsideron këtë loj hm? të vanë për të bërë i kishterë si pas pastorit duhet pakëzohesh dhe si pas ti kemë baruar pun do me thonë që janë falur gjitha gjinajt me me njohin e birit. Në gjuhën aramaike, me nda anët, pastrimi diton mazbuta, që në gjuhën se mide kuptojt si performans korektësie apo të qenit korekt dhe një nga lojt e mazbutas është edhe t'masha, që është pastrim pa prezencën e priftit. Dhe kjo për grat, pas menstruacioneve dhe lindjes hajde një pasë. Pashtu edhe për burat dhe grat pas aktit seksual apo pas derdhjes gjat një ëndërrimi seksual. Pra kur personat çift mashkull dhe çift femër bëhen junub në terminologjin e Vini re edhe pjesën interesante të mandeanasëve që janë pasuesit e Xhom Pakzorit se çfarë rituali pakgjues kanë në terminologjin e rishame. Rishame është larja e fytyrës dhe gjymtyreve identike si me abdesin, dhe nuk e kom prezencën e priftit mande pra është një ritual personal, ndryshën nga ta masha që është larja totale e trupi për shkashet që, që tha më parë. Për ta përmledhur, tek pagëzimi, si pas pasuazve të gjon pagëzorit, performanca mas buta, që është pastrimi dhe jo konvertimi si tek kështërimi, dhe tek Pjesën mas është masha, që është gusli, dhe është rishame, që është abdesi. Ja pra, Mr. Pastor, që Elvisi nuk ja ka futur kotë, por pastori lasdrohet të nusja para dëndri ditë në dasmas, edhe pse e di që ku përfundon në basin në baroj dasma. O talëm pastorin për vazhdim, që mos në mërzitet prapë. Për shemë, studio është Biblën, unë gjillin. E... Të cilin unë gjil, se kurani foljë për unë por nuk e dinë se Biblja ka 4 unë gjillë. Elvis, qka është apo ku është unë i Jezusit për të cilin foljë kurani e për? Unë gjillin. E... Kjetu e me foljë ti? Si pasurje majde, ajeti 14.6. Injili ishte një liber i lan i sajt nga Allahu. Kjo do të thotë, nuk ashtë beskilja re, apo unë gjithë që përbahen në beskilën e re, sepse ato libra nuk ju lan Jezusi gjatë jetës e ti në tokë, por u shkruan nga di shepujt e ti në nëfrunzimi hujnorë, normalisht pas vdekjes, rinjalljes, e njitjes e Jezusit në qio. E, nga zhurin ngush, pastori. Po nga të regon për unë qitë, për të shepujt e përmëzuar. Tani për të bërë pak serios. Në lidhje me unë për të bërë pak më serios tani, pastori i referohet surët ulme, edhe a jedi 20, për të kondustuar në vim. Ja që farë thotë, ai 40 në Arabish për ta sjellë më pas në kuptimin shqip. Wa qafaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Tawrah wa atainahu al-Injil fihi huda wa nur musaddiqan lima bayna Ne vazhduam gjurmët e tyre, gjurmët e pejgamberëve. Ne vazhduam gjurmët e tyre me Isain, birin e Mariamës, vërtetues i që kish mbetur për te uratit, pra për të sopëzëve të te uratit, ati i dhamin gjilin, që është udhëzim i drejt dhe drit, që është vërtetues, i asaj që kish mbetur për te uratit, që ishte uduzues, e këshilues, për të devoqmet. Ja shfar thot, shfar ka thonë Jezusi i biri merje mes, si pas, shkronjësit të Mateut në unë gjilin që i atribojt ati, tek pes, 17. Mos mendoni, thot, se unë erda për të shfuqizuar ligjin dhe profetet. Unë nuk erda për të shfuqizuar, por për të plotësuar. Mm, bëj një krasim, se si vjen në Kur'an. Dhe qëfar bën këta? ligji falimentoj. Dhe një pëntja, ku janë të kështerët me ligjin dhe profetet? Ja pra, ligjin dhe profetet në një arë dhe këta në një arë tjetër. Sepse ligjit e profetet për të kryshterët, si që thash edhe më parë, janë fjesht një garnityr. E kënë parë të kryshterët zbatoj ligjit e mojësijut, cilat Jezusi i ka plotësua nga mëngësit e erozionit korruptiv judaik. As kush, as më minimalen, as guslin dhe as abdesin cilin e tha mësibër. Lëre pastaj mbulesa e grave, mishi i derrit, dehja e tjera, kështu me radhë. Do thënë këto janë të fshira nga nga ligji. Ligji vetëm tregohet si histori. Sigurisht që nuk është beslidhja e re apo dhjat e re. Kjo sa jes njerëzore e shumë moteve të mëparshëm që s'kan lidhje me Jezusin, por me veprat dhe letrat që shkruan njerëzit pas vdekjes së Isait. Dhe këtë e provon vetë pastori kur thotë, "Ungjilli nuk ju dha Jezusi gjatë jetës, por u shkruan nga dishepujt e tij të frymëzuar nga Perëndia." Në fakt këtë teorinë se ungjilli nuk ju dha Jezusit, e zon autori i Markut, që në fillimin e këtij libri ku thotë, "Fillimi i ungjillit të Jezu Krishtit, ungjilli të Jezu Krishtit, pra është si Jezu Krishtit, nuk është as i Markut, as i Mateut dhe as i Gjonit. Këtu një në pytja, cili di ka shkruar ungjillin? është fakt, se as Luka, dhe as Marku, nuk kanë qenë di të Jezusit. E keni listën, të kun gjitë tuaj, të kush kanë qenë dëshepojt, dhe Luka dhe Marku nuk figuron e spak. Marku, për ndryshe ka qënë sekretari i Petros, Pietrit. Nërsa Luka ka qënë shoku i Palit, i Pavlos. Ky, vetë ky i fundit, në Pali, asë nuk ka qënë dhe shepo i krisit fare. Asë nuk e ka parë kur. Pra, këta dy shkrues, i përjashtojmë nga dishepliku i Jezusit dhe nuk hym në diskutim fare me unë e tyre. Sepse, u diskualifikuan si mba standartit që një vetë këj pastori thotë se dishepujt e ti që frimëzuan nga përëndia. Dhe shohim së sash frimëzuar Luka në unë e ti nga përëndia. Le të shohim pak Mateun që pretendon se ai është vetë dishepulli dishepull Mate i listuar në Ungjillin si një nga dy dishepuj. Pra le të shohim pak se çfarë thot autori i këtij Ungjilli. Ungjilli sipas Mateut u kompozua në greqisht. Ndoshta diku pas vitit 70 të erës sonë me varësi të dukshme nga ungjilli i më pashëm si pas Markut. Pra, Mateu ka ma shumë gjëra nga ungjilli i Markut. është fare e qartë se apostulli Mateu nuk mund të kishtë e shkruar versionin grek të ungjillit. Shkrimi nuk përfajson një koleksion dëshmitarësh okular, por një përmledhje tekstesh tradicionale në një komunitet të kryshterët të brezit të dytë Por më tepër, një analizë e brendshme e tekstit tregon se autori i versionit grek ishte pas një ndryshim një hebre krejtësisht i helenizuar, jo një fshatar Galileas, si që duket të ketë qenë pra Mateo. Po ka të gjarë që tradita e autorsis Matease të këtë një bërtam të svërtetos, ku apostulli Mateu mund të jetë munduar për të përmbledhur së bashku në aramaisht ose në hebraisht një koleksion thënies e Jezusit. Në fakt ky mund të ketë qenë fare mirë koleksioni që studiuasit i thon Q Gospel nga fjala gjermane Quelle, që do thot burim. Ëh, eh? source. Një koleksion që përfshin pjesë të mëdha të ungjilit. Kjo është pikërisht ajo që thot papijas, me shkopi i, i Arapolit, e, kjo mund të ketë quar pra në supozimet se Mateu e kishtë shkruar të gjithë ungjilin. Pra, ajo që mund të thuet është se Mateu mund të ketë shkruar një përmledhje thënje sharamekisht të Jezusit. Më pas një skripti krishterë greqisht, ju referua këtë dërëve dhe u zjerua në formën e tanishme për komunitetin e krishterë në Antioqi, si pas papijasit në vitin 130. Ndërsa, Ireneu në vitin 180 në tregon se Mateu kishte predikua midis judenve dhe aji kompozojnë në gjuën e tyre, në gjuën e tyre, aramekisht, jo në greqisht, në gjuën e tyre, një shkrim të ungjilit, kur pjetri dhe pali po të milionën kishën në Rom Pra që i bjetë ke qënë dikur edhe vitit 64-68. Këtë dhe dëshmonë, Pantaneus, Klementi Aleksandris, Origeni, Tertuliani, Eusebi, Cezares e tjerë. Dim shumë pak për jetën e Mateot. Rëfenja të regojnë se a i se pari u predikoj u në Palestin dhe pastaj kombet dhe pasaj komit dhe tjera, jashtë. Disa shkrimtar të lashtë tonë se a i shkoj në Etiopi, të tjere përmëndin Persin, Sirin, Greqin, e Madje, deri në Irlandë. Edhe në fenjat e vdegës ti janë të pasigurta duke supozuar se e vran dhe e quajtën martirë. Festa liturgjike e ti festojt më 21 shtatorë, për informacion. Pyetje që linë, a thotë unë gjilli si pas Mateut për autorin e ti? Pra, a flet, a thot, e ku në gjindi që po e shkrua në i, pra, titulli si pas Mateot, është tua shumë herë më vonë, është shumë shtua shumë motë më vonë, shumë kohë më vonë, shumë vite më vonë, asë nuk ka në dorë originalin në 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 që askush nuk e di se kur daton kjo në gjindë grek edhe pse pretendimet janë dikur edhe viteve 85 90 Por ajo që është më e fort, të datimi është fakti se kjo në gjindë grek u shkrua në Antioqi. Argumentet për këtë janë gjua e në gjindët, një greqisht e standart e ndërmjet me, me një uri aramaike hebraike, hebraike, të regu e s'ky po një mjedist begat dhe urban, një preokupim intensiv me mardhonit hebraike të krishtera, është njohja me Palestinën dhe roli që i kishtë edhe në pjetrit, Antioquia do t'i përshtate i ashtë zakonisht mirë këti kombinimi i faktorësh. Autori grek i ishte pa dyshim një mësues, një skript jude, që i ishte plotësisht i helenizuar, pra indikuar nga kultura greke, që i përdorte të e ti si skript. Ky autori, i më vonshëm la gjurmë në ungjill duke u shqetësuar jo vetëm në mësimin e folur oral të Jezusit, por edhe me autoritetin e kishës. Pra, skolarët mendojnë se materiali origjinal i Mateut u përpunua nga një skript i krishter, ndoshta në Antiochi. Ai e përktheu tekstin në greqisht, shtoi pjesë nga dokumenti i Ungjillit të Markut dhe e rregulloi paraqitjen e tij në formën e tanishme skematike dhe simbolike. Ajo që është e sigurt dhe që është fakt i patjetërsueshëm, është se Ungjilli sipas Mateut nuk ekziston dhe nuk dim asgjë me siguri se ç'të ke shkruar vall ai dishepull i dishepul nderuar. Të gjithë Ungjilli u shkruan në mënyrë anonime dhe asnjë nga shkrimtarët nuk thotë se është dëshmitar okular. Ungjilli i Mateut është kruar plotësisht në vetën e tretë. Për atë që po bënin, le të themi, po bënin ata, Jezusi pra dhe dishepujt, dhe asnjëherë me atë që po bënim ne, Jezusi dhe ne dishepujt. Dhe kur ky ungjill tregon ngjarjen kur Mateu u thirr për të bërë dishepull, flet për atë dhe nuk flet për mua. Pra, një person tjetër shkruan për Mateun dhe jo Mateu për veten e tij. Lexoje pra tek Mateo në të nënda. Si të thotë, pasaj Jezusi, duke shkuar tutje, pa një burë që rinte në dogan, i quajtur Mate, dhe i tha, ndichme dha i uqua dhe i u qua dhe ndoqje. Nuk ka asgjë në këtë fjali që ju bën të kuptoni sa autori për fletë për vetën e ti. Ja shfartot fausti i milevës, për shkopi menikean të cituar nga vetë Agustini. E, nuk do të perifrazoj fjallë për fjallë, sepse është e gjatë, por ajme pak fjallë vendosë në dyshim që ungjilli si pas Mateo të jetë shkruar nga vetë Mateo, përshkak se në atë ungjillë shkruar të se Jezusi nuk ka ardhur për të shfuqizuar ligjin, ato që tha mosibër. Mirë po këtë deklarat Jezusi e ka dhënë në mallë në pranitë Pietri dhe Andrejas, Jakovit dhe Gjonit, pra aty ishte edhe Gjonit që prejnëndohet të këtë shkruar edhe kjo një në gjilë. Këtu ka dy fakte, e para se Mateo nuk ishte dëshmitaj në atë vënd, sepse Mateo u zjotë dë shepull pas Jezus i zbriti nga mali, dhe e dyta, këtë deklarat, ka ishte të ndësishme, nuk e gjemë të këgjoni, i cili shumëzohet të ishte dëshmitaj në mali, Nëse do të më thuash që shiko se Mateu ka qenë frymzuar nga Perëndia e Shenjtë, që askush nuk mund ta provojë një gjë të tillë, apo të vërtetoj që ka qenë fryma e Shenjtë, që supozohet të jetë personi i tretë në përbërjen mitologjike krishtere të Perëndis, atëherë pse Gjoni i cili ka qenë dëshmitar okular me prezencën e tij aty, dhe nuk ka pasur nevoj për frimzim hujnore, nuk e ka përmendur fare në këtë, këtë deklarat, në unë e ti. Mo zotë tu është se edhe Gjoni ka qëni frimzuar për të mos të reguar një deklarat esenciale fetalizuese. Nëse po atëherë këtu lindi një sërë spekulimesh në lidhje me vërdësin e unë gjive. Përndaj, asë mos e mendo se Gjoni ka qëni frimzuar për mos të reguar. Mm, është budalaki. Por, ajo që minimalisht mund të të nga belaja, ndërruar pastor, ta belaja kësaj zalamahie që ndërtoj vetë, është se Gjoni ka përtuar ti i tregojt gjitha, si që përfundon në ungjillin e ti. Ungjillin si pas Gjonit, autori thotë, të kënjëzë një, njëzë dhe pesa. Janë edhe shumë gjërat të tjera që i bërë Jezusi, të cilat, po të shkrueshin një nga një, unë mendoj se nuk do të mjaftonin më barë bota për të nëzirë librat që do të mund të shkrueshin. Vini re, këtë pasash, gjoni në unë gjillin e ti, shkruan se a i nuk i ka shkruar të gjitha, sepse a i mendon, unë mendoj, thotë, që nuk do të mjafton të mbarë bota. Kjo është deklarat e cila e vendosur në fundin e këti libri të regon se nuk ka as një pik frimzimi hynor në mes, por vetëm mendim personal. Shtoj kësaj edhe faktin se kuptimi i këti pasajji është tregues të në tërsin e ti se ajo që dishepujt në thonjë za kam paraqitur nga Jezusi, jam pjesa më e vogël e të voglës treguese për Jezusin. Që do thot, në një mënyrë tjetër që ata nuk e kanë përmbushur misionin e tyre për të përhapur lajmin e mirë, sepse ky lajm i mirë është i mangët dhe i cunguar sipas dëshmisë së vet Gjonit. Unë mendoj se nuk do të mjaftonte mbar bota, prandaj nuk do të kam shkruar të gjitha. Kto janë pak nga shumë fakte pra në lidhje me Mateun dhe Ungjillin që i atribohet atij me gjonin është më që sharaki për të marë seriosisht, sepse pastori pa, pastori do të filoj dhe do të spekuloj ako më të e me gjitha të pastori për ja bëjmë këtë ndërë, një ndërë të vogër, për flasim paksa, unë gjili i katërt, mh, unë gjili, që titulojt unë gjili si pas gjonit, nuk pajtojt me të sinoptike të Mateut, Marku dhe Lukas. Po fare, është komplet në ryshe. Tre janë të prafërt, ka një sorit në gjashme, kurse ky katri as ka lidhje ka larë duar nga këta tre shkrues. Portreti sinoptik i Jezusit mungon në tregimin e katërt të unë gjillit dhe ajo që për mundet është shumë, shumë e ndryshme. Një dëshepull shumë pranë Jezusit, si kurse pretendojt në unë gjitë e tje, që e gjoni ishte shumë i afrë të Jezusit, dhe shefulli i dashur, nuk mund shkruan në mënyrë ka ishtë të diferencuar nga tjerët. Autorin i unë të kadër kanonikal, duhet ke qenë një Izraelit i helenizuar i diasporës, që e tonë të jashtë judeas, ose një grek, që e toshin Hebrein Gentil i konvertua në judaizëm ose krishterizëm, për shkak të gjuhës dhe koncepteve që nuk i gjejmë në literaturën hebraike të shekullit të parë, por në vend të kësaj autori aty pasurojnë një mendim të artikulimit grek. Skolarët me këtë pikpamje thonë se termat dhe konceptet në Ungjillin e katërt janë të veçanta, siç kemi fjalën logos, që grekët kanë logosin e shenjtë kontrasti mes dritës dhe erosirës e tjerë, janë shprej tipike të kulturës greke. Ta saj periudhe, ta ti vëndi. Shtoj kësaj, se vetë autori grek, i këti libri, në deklaron hapur se nuk është gjoni, a i që ka shkurë këtë libër. Në tek të 20, 21, 20, në më pas tek 21, 24, për të kuptuar pozicionin e gjonit. Dhe Pietri u këthyë dhe pas se po endishte dishepulli të cilin Jezusi e, e donëta, pra Gjonin, në 24 në shfartot. Ky është dishepulli që dëshmon për këtë gjera dhe që ka shkure këtë gjera, dhe ne edhim se dëshmija e ti është e vërtet. O, oh. ky, të më autori nuk është Gjoni, por autori është dikush që ka kopjua Gjonin, Eh? Ka pasur një farborimi dhe e ka sajuar vetë si maskos. Ndërko që Gjoni një peshkatar nga Galilea, ishte shumë i parsimuar dhe jo i sifisikuar për të shkuar unëgjilin e katër me termat aktual teologjik. Êshtë e qartë themi se Gjoni nuk përmëndë as s'kunë si autor i ati të përjudës filistare. Kur Gjoni për herët parë është përmëndë nga papijas, peshkopi i i Rapolit, aty nuk ka as një indikacion se papijas ka folur me vetë gjonin, por me gjenerata e ashme të pleqeris dhe jo vetëm kaj, por papijas as nuk e përmëndë gjonin si autorin do një libri. Për herët par, gjonin përmëndë si autor i unë gjillit është në mesin e shekullit dyn nga Ireneos për shkopi i Leonit në Francë, të cilit i ja ka treguar Polikarpi dhe kuj fundit ishte plak dhe Jereneusi në atë kohë ishte djaliri Biles Jereneus aq i pa aftë është në memorie sa që thotë se papijas se ka të reguar Gjonin e sa që papijas e ka takuar Gjonin ndërko që papijas vetë thotë kundërta papijas thotë që nuk e ka takuar kur Gjonin ndërko që Jereneusi thotë që e ka takuar pra Jereneusi për këtë loj dëshmije apo për këtë loj zinë gjiri është i pabesueshëm A që pra pambedur historikisht është autori grek, mm, i unë gjillit të gjonit, tha që vendosë në këtë liber një personash anonim si Nikodemus. Dhe i kushton më tepër se gjysëm kapitulli, se kapitulli tretë. Në fakt, kush është Nikodemus? As kush nuk ditë tot se nga mbiu këj personash që nuk e existon në as një pre të gjive tjerë sinoptik, pra nuk figuron as tek Mateu, as tek Marku, as tek Luka. Mbi gjitha, dhe për të mos e zgjatur më tepër këtë pjesë, pastori pyet Elvis Nashin për cilin u ngjill po flet. Sepse aty janë vetëm katër ngjill. Në, në fakt, në fakt nuk janë katër zotëri pastor, por janë më tepër se kaq. Sipas ungjillit grek të atribuar Lukas, ai thotë: Në basi shumë vetë ndërmorën të rëndit një të regjime të njarjeve që ndodhe në mesin tonë, ashtu si na i përsollën ata që ishin bërë nga filimi dëshmitar okular, dëshmitar okular dhe shërbjës të fjallës, mu duke mirë edhe mua pasi i hetova të gjitha gjërat me kujdes që nga filimi, të t'i shkruaj si pas radhës por t'i ndëruarit të, ndëruar të ufilë. Që ti të shosh vërtëci në gjërave që të kanë mosuar. Së pari, këtu autori i këti unë gjillin në të regon se shumë vetë kanë shkruar për njërin që ndodhe në mesin tonë, pra më shumë se 4 unë gjillin. Sëpse unë gjillin do të tot lajmi mirë në greqisht. Do të vim në një mësim tjetër për këtë, sepse zgjatat edhe shumë koha nga më shumë se 4 unëgji dhe të gjithë për lukën janë anonim pas i thot shumë vetë. Së dyti, autori këti unëgjili nuk të regonë as pak se aji është frimizuan nga frimaj shendë, por ashtu ju duke e mirë të pronte pas i jetoj të gjitha gjërat me kujdes që nga fillimi për një farë të ofili që as kush nuk e di se kush është. Kush është mërvla të ofili. Së treti, autori i këtij ungjilli as që ka përmendur të sh... treti autori i këtij ungjilli as ka ndërmend shpërndaj lajmin e mirë dhe as ai vet nuk merr përsipër ta titulloj ungjill pra lajmi i mirë sepse të gjithë këtë ai e shkruan dhe ja dedikon Teofilit që edhe pse nuk dihet se kush është Hipoteza ka që thonë se ai mund të jetë avokati i Pietrit dhe Palit në Rom, as ka lidhje fare për Teofilin nga Palestina për në Rom nuk ka dëshmi. Pra kush është? Kush është Teofili? Pra zotri pastor. Nuk janë katër ungji, por janë shumë e shumë të tillë. Ja po të rëndis disa. është ungjilli i Barnabës, ungjilli i Tomasit, i Pietrit, i Judës, Markion, Vasilidis, Unë gjili vërtetës, Valent Valentinus, pra. Unë gjili katër mbretërive qielore i Marijes. Unë gjili grek i Egypt, i Egyptianve. Janë katër unë gjitë të kristianve hebrejnë. Unë gjitë të humbur si a i i Serintus, i Bartolomeo, i Andreo. vjetra unë gjitë. Pra ndaj nuk është e nevojshme të thuet se aty janë vetëm katër ungji, aty katër ungji janë ungji kanonikal të përcaktuar dhe të tjera të janë të përjashtuara. Ësh Ireneu si nga Lioni që propagandoi katër ungji. Ireneu i Leoni deliron duke deklaruar në librin e tij kundër herezive se duhet të kishte katër ungji dhe vetëm katër sepse kishte katër cepa tokos dhe kështu kisha duhet të kishte katër shtylla. E ne u krahason ungjëllarët me krijesat mistike që u përshfaqën sipas ti në fillim të vizionit të Gjonit, rrethojnë fronin e Krishtit në qiell, ata që rrethojnë fronin e Krishtit në qiell ishin qene që i ngjanin një njeriu, një luani, një biçi dhe një shiponjë. Krijesat e gjalla të Gjonit ishin për katër kerubin që mbanin lart fronin e Perëndis në vizionin e profetit Ezekiel të 30 vjetër, qënjët në vizionin e Ezekielit kishin të i e katër krijesave dhe gjithashtu katër krasë e cila. Për e tekstë të njëllit nga Mateu, Marku, Luka dhe Gjoni u forcuam në shekuj të arshëm pas i Reneot, në sinodet ndryshme, Jeronimi bëri për këthimin e ti të Biblios në latinisht në fund e shekullit 4, Bulgata i vendosi me vendosëmërit tekse e katërën gjive si kanonin. Ishte gjithashtu u gjerom i që dha rendin për të cilin duhet të shfaqen tekstet Në komendin e ti mbi unë e Mateut, jeronimi e lidh gjdo unë me një nga kryesat i gjalla. Mateu është gjeriu, Marku është Luani, Luka është Vici dhe Gjoni është Shqiponja. Pra, kjo është një fiksasion kishtarë mbi katëshën e ungjive, në fakt janë shumë e shumë ungji, janë ato ungji të cilët ju i quani apokrifit. Por i nderuar ungjind të gjithë këta, që ofshin edhe këta të katërt, që nuk janë vërtet, por janë thjesht anonim. Ungjill ka vetëm një, dhe ai është ajo që përçoi Jezu Krishti alayhis salam përmes tek banorët e Palestinës, tek Beni Israel, për cilin a i ishe shpalur, a shumë si shtotë kur i kerim, duke të shiruar që të sjarohesh në ratë parë ti me vetën se shfarë thua. U, uroj dhe lusë që Zotit të të uzoj në rrugë drejtë. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.